Rikthehemi po ndiqni Euronews Now. Mongolia i ka shpërfillur tërsisht, mund të themi, thirrjet e perëndimit për arrestimin e presidentit rus. Rrjedhimisht Vladimir Putin ka vizituar i qetë vendin aziatik që është edhe antar i gjykatës ndërkombëtare penale. Presidenti i Mongolisë organizoi një ceremoni mikpritëse në nder të homologut Vladimir Putin, i cili po viziton vendin i pashqetësuar nga thirrjet për arrestimin e tij. Kreu i Kremlinit mbërriti në Ulaanbator pas ditën e së hënës dhe nuk hasin asnjë sinjal se Mongolia, vend antar i gjykatës ndërkombëtare penale, do ta arrestonte. Gjykata shpërndau një urdhër arrest për Putin 18 muaj më parë në akuzën e krimeve të luftës lidhur me pushtimin e Ukrainës. Së fundmi, lideri rus ka bërë një seri udhëtimesh jashtë vendit për t'u kundërvën izolimin ndërkombëtar, me të cilin përballet për shkak të luftës. Së bashku me homologun mongol, ai bëri homazhe përpara statujës së sundimtarit Genghis Khan, përpara se të hynte në selinë e qeverisë për takime kok më kok. Vendet anëtare të gjykatës ndërkombëtare penale kanë detyrimin të ndalojnë të dyshuarit nëse ndaj tyre është lëshuar një urdhër arrest, por gjykata nuk ka një mekanizëm që zbaton urdhrin. Në prag të vizitës së tij, Ukraina i bëri thirrje Mongolisë që ja dorëzonte Putin gjykatës në Hag. Edhe Bashkimi Evropian shprehu shqetësimin se Mongolia nuk do ta zbatonte urdhër arrestin. Vetë Komisioni i bëri thirrje shtetit që të përmbushte detyrimet e tij ndaj gjykatës penale ndërkombëtare dhe të arrestonte presidentin rus. Mongolia, një vend me popullsi të përhapur mes Rusisë dhe Kinës, varet gjerësisht nga Moska për furnizimin me karburant dhe elektricitet, edhe nga Pekini për investimet në industrinë minerare. Mbi vizitën e Putin në Mongoli, por jo vetëm, do të bashkëbisedoj në vijim me zotin Ledion Kristafi. Ledion, faleminderit që erdhe. Shkënaqësi. Me sa duket pa u trëmbur fare, vizitë në Mongoli pritur me nderime, me homazhe, ceremoni të cilat e nderojnë në fakt si një njeri të rëndësishëm Vladimir Putin. Ishte kashillik ky apo? Jo, pritja ishte vërtet e jashtëzakonshme, në fakt, nxjerrë edhe uniformat e Genghis Khanit para 800 viteve për ta pritur liderin rus. Unë mendoj që ishte mbi gjitha një lloj kashëllëku që i bëri perëndimin në këtë rast. Duke parasysh që Mongolia nuk u zgjodh rastësisht, duke parasysh që është pjesë e gjykatës ndërkombëtare penale, ka firmosur marrëveshjen. Po gjithashtu nuk e shikon edhe si aleat rëndësishëm. Është një aleat, le të themi, modest për Rusinë. Mongolia merr më shumë ti naftë dhe gaz nga Rusia, por duke marrë parasysh që është një vend i vogël popullsisht, rastisht është gjigant në territor, por është rreth 3 milion banor, pa pak më shumë se Shqipëria, dhe nuk është se ka ndonjë konsum të jashtëzakonshëm nafte dhe gazi nga Rusia, pranë krahasimeve vendeve të tjera, Kina, India, Pakistani e tjerë që kanë një marrin shumë naftë dhe gaz nga Rusia, Mongolia është modeste në këtë drejtim. Dhe kam shtymin që Mongolia u zgjodh qëllimisht nga Putin, për duke qenë se thashë që është pjesë e gjykatës ndërkombëtare penale, pra kishte një lloj detyrimi mbas të urdhit arrestit që ka dhënë gjykata, është detyruar që ta arrestonte Putin. Dhe Putin e zgjodhi Mongolinë, nuk ka parasysh që nuk do ta arrestonte Mongolia, dhe për të bërë një lloj kashëllëku perëndimit për të treguar që urdhri i arrestit nuk ka asnjë vlerë në këtë rast dhe mund të bëjë një vizitë të tillë. Kam shtyrë edhe ka shkuar edhe në Kinë. Kina nuk është pjesë e gjykatës ndërkombëtare penale, por është për të treguar që edhe izolimi vjen mbi gjitha nga perëndimi. Pra pjesë e tjera e botës nuk se ka izoluar Rusinë. Po si guxoi nga ana tjetër Mongolia pjesë e gjykatës ndërkombëtare penale që të mos arrestojnë, mos të ndërmarrë veprim ndaj Putin? Shko, ka një gjë që nuk është kaq e lehtë të arrestosh, le të themi, kreun e shtetit rus. Ne kemi parë rast në Slobodan Miloševićit që përfundoi në Hag para 20 ca vitesh, mos gaboj, i cili përfundoi në Hag pasi kishte lënë pushtetin. Pra Putin, pra aq kohë sa është në pushtet, kam shtuar që është rastisht i paprekshëm. Po dhe kur të jetë jashtë pushtetit, gjë që është e paimagjinueshme për momentin, nuk besoj se do jetë ndonjëherë jashtë pushtetit paktën në vitet në vazhdim. Pra do jetë e vështirë, themi, që të preket një person si Putin, sepse ideja është një vend si Mongolia, nëse do arrestonte Putinin sot, do ishte në luftë me Rusinë nesër. Dhe nuk ka mundësinë Mongolia thua është të bëj luftë me Rusinë. Ai ta gjen vlenë për vende të tjera. Putin mund të shkojë. Mund të shkaktoj dëme vetvetes. Mund të ketë sanksione masa kundrejt saj, duke qenë se nuk ka zbatuar një urdhër. Nuk mund të ketë, nuk ka në raste të tilla. Pra urdhri arrestit jepet nga gjykata ndërkombëtare, por vendet që janë pjesë e saj nuk se janë detyruar as të thuash. Kanë vullnetin e gjithë secilit vetë. Dikush mund të shprehë vullnetin për të arrestuar, dikush jo. Për shembull Brazili para disa kohësh shprehu vullnetin që nëse Vladimir Putin vjen në Brazil, do arrestojmë. Pra është zbatimi ngelet në dëshirën, vullnetin në secilin shtet. Pra nuk është se je detyruar për ta zbatuar në këtë rast. Dhe Mongolia këtë rast ka zgjedhur të mos e zbatojë si vendim, sepse pasojat do të ishin
të konsiderueshme. Plus se ka edhe një gjë që Mongolia ka si kufi vetëm dy shtete, Rusinë dhe Kinën. Edhe nëse do arrestonin për ta çuar në Hagë për shkakun, duhet të kalonin mbi Rusinë. Nuk ka lëvizësh në mes. Duhet të kalonin mbi Rusinë, kështu që do ishte pamundur për ta bërë. Po nga Putin thash, me gjithë ishte njëllë kashëllëku pra, që i bëri perëndimit. Kashëllëku që është përdorur Mongolia. Që sigurisht Mongolia është përdorur historikisht nga të dyja ato superfuqi, po edhe nga Kina dhe nga dhe nga perëndoria ruse më parë. Është tash është një shtet shumë i vogël që nuk e ka luksin të bëj një politikë të jashtme të jashtëzakonshme. Ka politikën e jashtme mirë si me Rusinë si me Kinën nga dy anët, që janë dy fqinjet e saj gjigant. Kjo që ideja është mos e prishur as me njërin as me tjetrin. Ndihma e Rusisë kundrejt Mongolisë është jetike apo mund të bëjë edhe pa të? Është shumë e rëndësishme për naftën dhe gazën, sepse thashë që duke qenë se midis Kinës dhe Rusisë nuk ka ku të marrë tjetër naftë dhe gazë, ose e marrin nga Rusia, nga Kina ka burime më të pakta sa Rusia. Kështu që nuk ishte asnjë shans në këtë rast si Mongolia të arrestonte Vladimir Putin, nuk kam shtymin që as nuk dëshironin ta bënin gjë të tillë. Edhe sikur të kishin mundësinë ta bënin, as nuk do e bënin në rast të tillë, sepse thashë nëse do arrestonin do ishin në luftë nesërmen me Rusinë dhe ky është problemi i këtij lloj urdhri aresti. Ai mund të shkojë edhe në një vend që më thotë mund të ketë mundësinë ta arrestoj Putinin, por nuk është kaq lehtë për të arrestuar konkretisht pa krerur në një shteti që është kaq e rëndësishëm në botë. Kjo që Mongolia u zgjodh qëllimisht nga Putin për këtë vizitë dhe arriti qëllimin, pra i tregoi perëndimin që ajo që ju keni nxjerrë është e parëndësishme në pjesën tjetër të botës. Kjo është shumë e rëndësishme për Putin për treguar që izolimi vjen vetëm nga perëndimi. Pjesa tjetër e botës që ai mendon që është shumica dhe që në fakt pra, është shumica. Ky ishte mesazhi. Po a pret që të prodhoi diçka kjo vizitë? Ky mosveprim i Mongolisë në arenën ndërkombëtare flas apo do të kalojë? Nuk sot ndyshoj në një gjë, as vendet perëndimore do vazhdojnë të ketë një qendrim ndaj urdhrave arrestit, pra do vazhdojnë të siç u bëthire nga Komisioni Evropian që Mongolia të arrestonte Putinin, gjë që thirrjet le të themi janë pak paradoksale sepse nuk prisin askush të arrestonte Putinin, por qëllimi këtu ka qenë radhë parë për treguar që urdhra aresti nuk ka vlerë dhe dyta për treguar që shumica e botës nuk është perëndimi. Pra shumica e botës nuk ka lidhje me perëndimin dhe nuk e ka izoluar Rusin. Mund të shkojnë, ka shkuar në Kinë, ka pasur takime me indianët, me tjerë, kështu që mesazhet kanë qenë që izolimi nuk është ai që mendon perëndimi, vetëm perëndimi ka izoluar Rusin. Pjesa e tjera e botës vazhdon punën si zakonisht. E kuptoj. Nga vizita e Putin doja që të kalonim pak në Izrael, me Netanyahu që duket se gjithmonë më shumë ka probleme edhe me vetvetes. Ka kërkuar falje për pengjet e vrarë nga Hamasi, nga ana tjetër Mbretëria e Bashkuar ka pezulluar kërcisht shitje të armëve. Vetëm për të diskutuar, kanë qenë vërtet armë të rëndësishme apo jo? Po ama reagimi Netanyahu është drastik, edhe madje edhe gati agresiv ditën e sotme, majsa kanë pasqyruar mediat ndërkombëtare. Shko, Netanyahu gjendet në një pozitë shumë të vështirë për momentin, në një mënyrë lufta gjithë situata po i del nga duart, sepse edhe ka një lloj padurimi edhe vetë brenda Izraelit për të rimarr pengjet, gjë që ka kuptuar dhe Hamasi që padurimi është shumë i madh dhe gjashtë pengjet që u vranë ishin vrarë rreth 24 orë, 48 orë para se të shpëtoheshin nga ushtria izraelite dhe kanë përshtypjen që ky do jetë tani e tutje stili Hamasi lidhje me pengjet në momentin që ushtria izraelite i afrohet pengjeve të zbuloj kundoven për t'i shpëtuar, Hamasi me shumë mundësi do i ekzekutoj gjithë ata që kanë ngelur dhe sa më shumë ekzekuton Hamasi aq më të vështirë do e ketë Netanyahu brenda Izraelit, sepse ideja është që sëmos familjarët e pengjeve janë me idenë që duhet kishte bërë një marrëveshje tashmë për t'i shpëtuar. Pra nuk do të kisha arritur në këtë pikë ku jemi sot. Dhe kam përshtypjen që nga dyja palët, si nga Izraeli dhe nga Hamasi nuk ka pasur një vullnet për të arritur marrëveshjen. Mbi gjitha nga Hamasi nuk kishte qartësi nëse sa është numri i saktë i pengjeve që kanë ngetur, që kanë ngelur gjallë, gjë që vetë izraelitët nuk janë të sigurt se sa është ky numër, por Hamasi gjendet përballë një, le të themi, një lloj vetvrasjeje politike. Pra nëse i liron të gjithë pengjet dhe nga ana tjetër çfarë do të marrë Hamasi? Pra në një mënyrë është duke firmosur vetvrasjen e vet politike. Pra në këtë këndvështrim nuk kishte çfarë të firmoste në fundit Hamasi dhe gjendet në situatë që thash sa më shumë pengje të vrasë Hamasi, aq më të vështirë do ta ketë Netanyahu, jo Hamasi, sepse ata e kanë marrë përsi për këtë situatë. Dhe Netanyahu thash është një pozitë që lufta gjithë situata po i del nga duart, në Gaza po i kërkojnë ta mbylli si luftë, sepse inteligjenca amerikane ka thënë se ka arritur maksimumin që mund të arrish, pra më shumë se kaq nuk mund ta shkatërrosh dot Hamasin, sepse nuk mund të shkatërrosh një frym, pra mund të shkatërrosh një organizatë, po frymën nuk e shkatërron dot. Dhe ata ishte e qartë që në fillim, megjithatë deklarata e tij ka qenë e vendosur, do t'i shfaros apo jo. Në një mas, duket se drejt asaj pike po shkon. Në një mas shumë të madhe e kanë shkatruar.
Pra inteligjenca amerikane ajo që po i thotë Netanyahu është një më shumë se kaq, nuk e çaj shkatron më. Ka ngelur grupe të caktuara militante që bëjnë luftë guerilje dhe që nuk është kaq e lehtë ti eliminosh. Mund të eliminosh pak këtu, dalin ca të tjera tek. Pra ky është logjika që kanë thënë amerikanët. Lufta me Hezbollahun po vazhdon me goditje të her pasershme nga dyja palët. Brenda gjendet në situatë të vështirë me protesta me familjarët e pengjeve, pra është një situatë ku çfarë lut prodhojnë protestat, Edion? Apo do të ndryshojnë asgjë? Nuk kam për ndryshuar në një gjë, sepse kushdo që ti vinte në pushtet, kam përshtu nuk do ndryshonte në një gjë në Izrael. Pra kjo është qasja që Izraeli ka ndaj Hamasit, të që të gjithë elita politike këtë qasje ka. Pra edhe nëse do ikte nëse në Netanyahu, do vinte të kushtet dhe kryeministë dhe vazhdo të hitë një gjë. Dhe populli është shumë i ndarë si që është. Nga një anë kujtojnë atë që ndodhin shtatëtorë dhe janë pro luftës, sigurisht, por mos shpëtimi pengjeve ka qenë një godinë shumë e madhe për Netanyahu me gjitha, sepse aji në shumë raste ka preferuar më shumë shkatrimin e Hamasit se sa lirimin e pengjeve. Plusi nuk ka qenë kaq e lehtë, le të themi lirimi i pengjeve, që kemi parë dhe rastin e atyre të gjashtëve që u vrarën nga Hamasi, ka qenë gjithmonë ideja që nëse sa më shumë ti afrosh pengjeve, aq më shumë ekziston mundësia që Hamasi do i vrasë, pa do i eliminojë. Duke qenë se ka vetëm me kartë në dorë. Është vetëm e fundit gjë që ka në dorë, pra Hamasi nuk ka mazitë në dorë. Kështu që për të pasur opsion negocimin. Për shembull vitin e kaluar në fillim të këtij viti madje kur ishin shumë afër një marrëveshje, Izraeli kërkoi minimumi 39 pengje nga Hamasi për të liruar. Dhe Hamasi nuk gjendet dot 39 pengje për të liruar. Pra dhe vetë Hamasi gjendet në situatë që pengjet janë shpërndarë nëpër Gazë dhe në shumë raste gjendet edhe nga vetë mbahen nga civil, pra nuk mbahen nga militantë Hamasi. Për shkak të para sa kohësh ishte një grup, një person që ishte gazetari i Al Jazeera-s në Gaza, i cili mbante në shtëpi 2-3 pengje bashkë familjen e tij. Pra është taktika e tillë për të shpërndarë në të gjithë Gazën, pra për të mos mbajtur të gjithë në një vend pengjet, sepse do ishte më lehtë për të mbajtur në një vend. Por thash Netanyahu gjen një situatë që nuk ka një zgjidhje kësaj situate të tillë, pra nuk ka një rrugdalje nga kjo situatë. Dhe plusi dhe qeveria e tij është një qeveri që vjen nga ekstremi i djathtë, që janë grupe shumë fetare që janë me idenë që Gazën dhe palestinezët duhet i shfarosin tërësisht. Dhe persona më të moderuar është ministri i mbrojtjes së tij. Dhe përveç kësaj situate problematike në shumë fronte, Netanyahu duhet vetë të qetësojë vetë koalicionin e vetë qeveritar. Megjithatë ka reagime nga ish partnerët e Izraelit, të cilët i bëjnë thirrje që të rriqen në një farë mënyrë mbajnë qëndrime, siç ishte rasti i Mbretërisë Bashkuar. Ai ndërkohë i përgjigjet me retorika agresive. E dëmtojnë municionet e pasjella nga tani e tutje nga Britania e Madhe? Nuk mendoj që e dëmtojnë, nuk ka qenë një numër fare i vogël, pak kështu tha sekretari jashtëm britanik. Nuk janë armatime të rëndësishme. Nuk janë të rëndësishme. Do të ishin të rëndësishme nëse amerikanët vendosnin nesër, le të themi që të mos japim armatime Izraelit, gjë që nuk ka për të ndodhur në një pak të në të ardhmen e afërt. Amerikanët janë ata që furnizojnë me armatime më të mira që ekzistojnë sot në botë. Edhe nëse fiton Trump? Izraelin, sigurisht nëse fiton Trump nuk ka asnjë diskutim që mund ndryshojë në një gjë, sepse ai është më pro Izrael se këta që janë tani në qeveri, madje dhëndri i tij është hebre, vajza e tij është pagëzuar, le të themi është bërë dhe ajo ka marrë fen judaiste, kështu që ka një lidhje shumë të madhe me Izraelin se çka këta që janë sot. Por Shtetet e Bashkuara dhe Izraeli kanë një marrëveshje që nga viti 70, ku ka qenë Henry Kissinger sekretari i shtetit në atë kohë, që Shtetet e Bashkuara çdo vit disa miliard, 10 miliarda dollarë çojnë për armatim për Shtetet e Bashkuara. Dhe ajo është e rëndësishme për Izraelin. Asgjë tjetër pastaj. Tjera janë gjëra të zëvendësueshme. Po pse cilëson si turpshme? Mbetet në zgjedhjen e shtetit për ta mbështetur apo jo? Pra Britanisë së Madhe në rastin konkret. Deri diku nga laboristët pritej diçka e tillë, sepse ka një qendrim pak më internacionalist, le të themi pak më paqësor, pacifist ndaj luftës, por ajo që po sheh Netanyahu është që vendet caktuara evropiane, mos evropiane, Britania e Madhe, Spanja, Irlanda për shembull, që kanë qenë le të themi një grup i pa ndryshuar në mbështetjen e tyre ndaj Izraelit, kanë filluar polishojnë terren, le të themi, her pas here. Dhe kjo është rezultati i asaj mënyrës se si e ka bërë luftën Izraeli në Gaza. Jo ndaj luftës drejtpërdrejt, por mënyrës se ka luftuar, duke patur një numër shumë të madh civilësh. Dhe kjo është ajo që ka dëmtuar më shumë, le të themi, si imazh Netanyahu dhe Izraelin, që grupi i vetë i perëndimit që kanë qenë monolit deri më sot, ka filluar po çahet her pas here. Pra thash disa vende kanë filluar dalin nga vatha, si thua, dhe kanë marrë pozicione të ndryshme. Por për Izraelin e rëndësishme është midisa çfarë bën Shtetet e Bashkuara. Ato kanë mbështetjen më të madhe ndaj Izraelit dhe kanë mundësinë të bllokojnë çdo lloj rezolute në Këshillin e Sigurimit në OKB, siç kanë bërë deri më sot, kështu që çdo gjë tjetër pastaj nuk ka më rëndësi. E kuptoj. Ledion, zhvillimi ka pasur për sa i përket edhe marrëdhënieve midis Francës edhe Serbisë. Marrëdhëniet konsoliduara, duhet thënë, ka pasur gjithmonë vëmendje nga ana e Francës, pavarësisht kush ka qenë në rolin e presidentit. Së fundmi, me të drejtë absolute, ka pasur një shitblerje apo jo armatimesh. Kthej në Ballkan sigurisht që ka pasur debate, analiza nga më të ndryshmet.
Ndërkohë, mediat në Francë, por edhe element politikës e kanë cilësuar naiv gati-gati Macron, duke thënë se ka rënë prerin e Vučić, Vučić ja arriti që të bëjë perëndimin për vete edhe nëpërmjet tyre makinacioneve. Si duhet ta kuptojmë në fakt, realisht me një logjik të ftohtë? Franca ka pasur historikisht marrëdhënie shumë të mira me Serbinë. Ka një lloj rikthimi të këtyre marrëdhënieve, sepse në vitin 90 fillimit të 2000 nuk kanë qenë të tilla. Madje Franca ishte le të themi partizane bombardimit serbisë në atë periudhë. Un kam përshtypjen që Macron i njeh shumë mirë kush është Aleksandar Vučić, e di shumë mirë çfarë bën Aleksandar Vučić, nuk kanë asnjë dyshim se çfarë është Aleksandar Vučić, por politika jashtme franceze ja ka frikën, tha gjithë ndërpres apo e shikon si partner? Nuk besoj që ka frikë, as e ka frikën, as e shes si partner. Politika jashtme franceze funksionon tipike si ajo që ndodhi me Serbinë. Qofse kujtohet para ka qenë Berisha në qeverinë shqiptare në atë kohë, për të marrë një mbështetje franceze, qeveria shqiptare detyruar të blende disa helikopter francez. Pra kështu funksionon përgjithësi politika jashtme franceze. Për të marrë mbështetje nga Franca duhet të blesh diçka nga Franca. Dhe Vučić ka, le të themi, ka vrarë dy zogj me një të goditur. E para ka marrë mbështetjen franceze në këtë rast, e dyta ka marrë disa avion shumë të mirë. Të marrësh 12 Rafale nuk është gjë normale, asnjë vend në Ballkan. Pak në Ballkanin Perëndimor, duke përfshirë dhe Bullgarinë dhe Kroacinë nga ana tjetër, sepse Greqia e Rumania janë në nivel tjetër, po duke marrë pjesën e Ballkanit, asnjë nuk e ka këtë nivel, le të themi, armatimi që ka marrë Serbia avion Rafale nga Franca. Pra ka bërë një ngritje të jashtëzakonshme të kapaciteteve të ajrore me një herë Serbia. Prandaj thashë ka goditur dy zogj me të njëjtën goditje. Për Macronin nuk ka asnjë lloj dyshimi kush është Aleksandar Vučić, dhe Vučić është duke bërë një lojë me tre porte, le të themi, një portë është Kina, një portë është Rusia dhe një portë është Bashkimi Evropian. Ajo çka Vučić është duke pritur është të shohë se si do përfundojë lufta në Ukrainë, nëse do ketë një ndryshim në rendin ndërkombëtar, dhe tjetra është i po e blen, si thua, është në mbështetjen e Bashkimit Evropian. Po e blen në këtë rast në Francë me Rafalet, në Gjermania para Macronit ishte Olaf Scholz në Serbi, por ishte interesuar për minierën e litiumit, që është një më të mëdhajt në botë, që bëhen makinat elektrike. Pra ka ditur, le të themi, po dita e pozicionoi mirë veten Vučić, duke i dhënë perëndimin gjëra, le të themi, krejtësisht konkrete. Pra duke i larguar nga teoritë, nga filozofira të drejtë ndërkombëtare, morale e tjera, po jemi gjë krejtësisht konkrete në këtë rast, dhe po e blen, si thua, mbështetjen e perëndimit. Është një lajm i keq për Kosovën në këtë rast, sepse do të thotë që Evropa ja ka nevojën Serbisë, qoftë për të blerë avion, qoftë për minerat e litiumit, qoftë për ta hequr Serbinë nga krahu i Rusisë. Para vizitës së Macronit ishte një deklaratë e Departamentit të Shtetit Amerikan që tha që Serbia është një aliat shumë i rëndësishëm në luftën e Ukrainës, duke e furnizuar me armatime. Sigurisht që nuk është deklaratë rastishme kjo që ndodh. Dhe prandaj thash që është një pozicion, le të themi, është një lajm i keq për Kosovën me të gjitha, tregon që nëse lajmi i keq për Kosovën sepse Serbia ka marrë armatime apo sepse u vërtetua fakti se Serbia është shumë herë më parë Kosovës përsa i përket mënyrës se si funksionon edhe mekanizmat që gjen për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian, për t'i bërë edhe santazh, për të qenë aktor, për t'i dhënë diçka në këmbim. Jo për armatime drejt për drejtë, sepse unë nuk besoj se Serbia do bëjë luftë, nuk mendoj se do të çmendet Vučić dhe të hedhë në erë gjithçka që kanë ndërtuar, por mënyra si po e bën politikën e jashtme shumë pragmatike. Gjë që nuk po e bën Kosova. Në Kosova, sidomos qeveria tanishme, ka ngelur në idealizëm dhe në dogmatizma që nuk kanë lidhje me realitetin. Dhe Vučić ka thënë një gjë shumë interesante para disa vitesh, tha që gabimi i madh i serbëve, tha në vitin 90, ishte që nuk kuptuam skenën ndërkombëtare. Pra, nëse në vitin 90 sufishia ishte amerikanët, ti duhet të ishin marrë të shkosh në luftë kundër amerikanëve, ato që bën serbët. Pra, në këtë kuptim sot skena ndërkombëtare është e tillë që duhet të jesh pragmatist si me Bashkimin Evropian, si me amerikanët, si me rusët, si me kinezët. Gjë që Kosova si thua nuk po e bën më asnjë në fakt, nuk po bën as më aratë vet, dhe në mënyrë është duke i prishur punë, është duke i prishur punë vetes. Sa më shumë Serbia afrohet në Bashkimin Evropian, aq më të vështirë do të ketë Bashkimi Evropian ti bëj shantazh Serbisë. Në këtë rast, sepse është shumë e vështirë të bësh shantazh një vendi që ka interesa materiale në fundit, qoftë me mineral litiumi, qoftë një vend që blen avion Rafale. Ne thashë është një lajm i keq për Kosovën, duhet të nxjerrin mësimet Kosova në këtë rast. Duhet të fillojnë të bëjnë një politikë më pragmatike. Legjon, lutem, do duhet që të ndërpres sepse do të ndalemi tek një lajm i minutave të fundit, ka ndodhur një plagosje dhe kanë mbetur të plagosur me armë zjarri në Tiranë. Policia tha se ngjarja ndodhi në zonën e Don Boskos, në afërsi të OSHE, ku janë plagosur me armë zjarri shtetësi me emrat Kastrioti Lezi 45 vjeç dhe Ronaldo Metushi 22 vjeç, të cilët ndodhen për momentin në spital në kujdesin e mjekëve. Grupi hetimor ndërkohë ndodhet në vend ngjarje dhe po punon për sjarimin
e rrethanave të ngjarjes, identifikimin dhe kapjen e autorëve të dyshuar, por përsa i përket dinamikave të kësaj ngjarje të rënd të ndodhur në kryeqytet, pra në zonën e Don Boskos, unë do të kem një komunikim të drejtë për drejtë telefonike, në rastin konkret me Eni Ferratin, gazetarin e Euronews, për të kuptuar diçka më shumë rreth këtij konflikti, pra kësaj plagosje me armë zjarri, këtij atentati, për çfarë bëhet fjalë, çfarë dim në lidhje me dy të plagosurit të cilët sipas informacioneve paraprake ndodhen në ambientet e spitalit për të marrë ndihmën e nevojshme shëndetësore. Eni, të përshëndes, lutem më thuaj diçka më shumë përsa i përket kësaj ngjarje. Përshëndetje Ilir, në fakt sala operative e drejtorisë vendore policisë Tiranë ka marrë njoftim në orën 14:44 minuta se në zonën e Don Boskos, pranë OSHE-s, ka patur të shtëna me armë zjarri, me një herë ngjarje kanë vëritur forcat e komisariatit nr. 3 fillimisht, më pas forca e posaçme shqiponja, të cilët kanë bërë sigurimin e perimetrit të ngjarjes, ku është konstatuar se dy persona janë qelluar me armë zjarri. Fillimisht ato janë dërguar në spitalin e traumës, spitali i cili ndodhet shumë pranë vendit të ngjarjes, nga makinat e rastit, ku sipas informacioneve aktualisht gjendja e tyre shëndetësore ndodhet në parametrat optimal, ndërkohë që nga ana tjetër sa i takon të dhënave sa i vëra autorin, sipas gjasave ka qenë një person i cili ka lëvizur në këmbë në këtë zonë, nuk dihet ende në fakt se kush janë motivet e kësaj ngjarje të rëndë, ndërkohë që të shtënat me armë zjarri kanë shkaktuar edhe panik në zonë, në fakt për shkak të është një zonë ku çarkullojnë persona shumë dhe një orar i cili po themi është relativisht i volitshëm për lëvizjen e qytetarëve në këtë zonë. Janë 10 raporta policie në fakt të cilat janë duke mbërritur ende në ngjarje, ku do të bëhet një perimetër më i gjerë i sigurisë dhe duhet të merren 10 kamera sigurie për të parë mënyrën se si ka vepruar apo internarin që kanë ndjekur para pakish deri tani autori i dyshuar i kësaj ngjarje, ndërkohë që nga ana tjetër edhe stafi mjekësor i shtajë të traumës po mban nën observim dhe monitorim edhe gjendjen e dy personave të plagosur, të cilët janë qelluar me një armë zjarri tip pistolet sipas informacioneve paraprake. Nuk dihet si çfarë motivet e ngjarjes, nëse kemi të bëjmë me diçka të çastit apo autori dhe personat të cilët janë gjendur nën breshërinë e plumbave të një pistolete kanë patur njohje të mëparshme dhe kanë patur motive të tjera që kanë çuar në këtë përplasje të thoja të armatosur, megjithëse ende nuk mund të themi nëse ka patur një reagim apo përplasje apo shkëmbim zjarri deri në këto momente. Gjithashtu mund t'ju konfirmoj edhe emrat e personave të emrat janë bërë të ditur. Po Eni, lutem vetëm një moment sepse jemi me pamjet e drejtë për drejta, sigurisht është një foto e siguruar nga Euronews Albania të vendit të ngjarjes, aty ku duket qartë forcat e policisë të cilat janë duke kqyrur vendin e krimit dhe duke bërë një ekspertizë përsa i përket dinamikës së kësaj ngjarje e cila ka prodhuar dy të plagosur. Eni, po, nuk e di nëse kam në linjë emrat edhe mosha e dy të plagosurve, të cilët fatmirësisht janë në gjendje të mirë shëndetësore duke marrë shërbim në spital, janë bërë me dije. Përsa i përket të shkuarës së tyre, Eni, kemi informacione apo është ende herët? Si që pëthoja i lirë, duke patur parasysh në gjarja ka vetëm rreth 30 minuta që ka ndodhur, aktualisht në spitalin e traumës, të të shuar në armë zjarit, ndodhen si pas informacionëve para prake, 55 vjeqari Kastriot e Lezaj dhe 22 vjeqari Renaldo Metushi, të cilët si pas po marrin ndihmën e parë mjekësore dhe si pas informacionëve para prake nuk kanë plagë nga armët e zjarit në organet jetësore, me gjitha të do të shikohet edhe në vijim gjëndje atyre, si që fëtoja nuk ka informacion në fakt sa i takon motivet në gjarës, që më pas edhe për policin do të kryonim në njëherë disa pista hetimi, po shikohen kamerat e sigurisë për këta mënyrën në ratë parë që si kanë dodur gjarëja, internerari që kanë djekur qosë personat të cilët janë gjendur në breqenirë arve, por dhe autori dyshuar i të lisit sash para prakisht nga shërbimet e policisë dyshohet që të ketë levizur në këtë zonë në këmbë, ku edhe pasi ka qelluar me armë zjarri është larguar në të njëjtën mënyrë duke përfituar nga disa rrugica të zonës të njohur si Don Bosko, pra në zyrave të OSHE-s në këtë zonë, e cila lidhet edhe me spitalin e traumës atje ku janë dërguar më njëherë edhe personat e plagosur. Po Eni, faleminderit shumë, sigurisht që do të mbetemi në kontakt për informacionet më të fundit për sa i përket kësaj ngjarje. Po rikthehemi edhe një herë, kemi edhe një foto tjetër siguruar nga Euronews Albania të vendit të ngjarjes, ku duken qartë në fakt
forca të shtuara të policisë në një zonë e cila duhet thënë në këtë orë të ditës në Tiranë, pra në Don Bosco, është e frekuentuar nga shumë qytetarë, sipas informacioneve paraprake, sipas asaj që raportoi gazetari Euronews Eni Ferati, bëhet fjalë për një plagosje, për një atentat dhe dyshohet se autori mund të ketë lëvizur në këmbë. Me sa duket, e ka arritur që të plagos dy personat, emrat edhe mosha e të cilve për momentin bëhet e ditur, ama nuk dim shumë përsa i përket të shkuarës dy personave, cilët në momentin që flasin ndodhen në spitalin e traumës. Sigurisht policia po qyr vendin e ngjarjes, por gjithashtu edhe po merr në menaxhim kamerat që ndodhen pikërisht në zonën ku ka ndodhur ky atentat, pra kjo plagosje e cila ky atentat këto të shtëna me armë të cilat kanë çuar në plagosjen e dy personave. Jemi pra pikërisht me fotot nga vendi i ngjarjes në Don Bosco, aty ku ka ndodhur ngjarja, një zonë e frekuentuar, siç e thash, në këtë orë të ditës. Autori i dyshuar ka lëvizur në këmbë dhe ka mundur që të plagos pra dy personat, sipas informacioneve paraprake, me një pistolet. Policia në vend ngjarje, dy të plagosurit në spital, sigurisht që do ta ndjekim hap pas hapi, minutë pas minute, këtë ngjarje të rëndë të ndodhur në këtë orë të ditës, ku frekuentimi nga qytetarët, por gjithashtu edhe nga forcat e policisë është intensiv. Ka qenë më një hershëm me sa duket prezenca e efektive të policisë, siç e shikojmë edhe nga foto e transmetuar drejt për drejt në Euronews Albania. Sigurisht do ta ndjekim hap pas hapi këtë ngjarje të ndodhur vetëm disa minuta më parë. Rikthehemi në studio. Ledion, ndjes, më duhet që të raportoja këtë ngjarje të rëndë, në fakt të ndodhur në mes të ditës me dy të plagosur, cilët ndodhen në kujdesin shëndetësor në momentin që flasim. Ke një koment në lidhje me të, në një farë mënyrë është tronditës apo jo? Ka kohë fakt të shme që ka disë rastet të tila në Shqipëri, vratë si plagosur, kërë që së do mos në mes të ditës. Në të orë të ditës në një zonë shumë frekuentuar. Mund të shkaktojnë dhe viktime që nuk kanë lidhje me personat që ishin plagosur në rastet të tila. Kërë që kjo është rreziku më i madh. Është kjo është rreziku i madh, po për fatë mirë janë jashtë rreziku. Po, Ledion, doja të pyesja edhe për diçka të fundit, në fakt, për ta mbyllur çështjen e zhvillimeve të fundit, më të fundit ndërkombëtare, mbi vizitën e kreut të CIA-s në Ballkan. Kjo ishte një vizitë shumë interesante. Do me thënë se... Ishte shumë do me thënë se... Nuk u dhanë shumë mesaje, po ama pati televizja underground. Shko, për ta, i pari Dodik. Për ta kuptuar se sa rëndësishme ishte vizita, duhet të kuptosh kush është shefi CIA-s. William Burns, sot, bashkë me Anthony Blinken, që është sekretari i Amerikës së Shtatit, janë dy njerëzit që bëjnë politikën e jashtme amerikane. Ka qenë ambasadori amerikan në Rusi, ka qenë personi që ka negociuar marrëveshjen bërthamore me Iranin, është personi që sot është duke negociuar marrëveshjen e pengjeve mes Izraelit dhe Hamasit. Pra në momentin që një person i tillë gjen kohë, si thua, dhe vjen në Ballkan, në tre pika të nxehta të Ballkanit, nuk ka ardhur rastësisht. Pra nuk ishte kohë të lirë dhe çka kisha bënë edhe në Ballkan. Kam shtuar mesazhe, ka qenë shumë i qartë në rast të tillë dhe takime kanë qenë të shkurtra me sa pash, jo me Gjus Osmani, ka qenë takim rreth gjysmore, një dalë gjashtë me Dodik dhe me të tjerët. Mesazhe ka qenë shumë i qartë që nuk duhet të ketë asnjë konflikti në Ballkan, pra mos bëni veprime që mund të çojnë në konflikte, mos shkoni në veprime që mund të çojnë shumë shkëputja e Bosnjës, e Republika Srpske në Bosnjë, nga Beogradi ka pas të nëzitje të njashëm atë të bajnës kësë vindë e kaluar, në Kosovë, sigurisht Kurti, qeveria Kurti ka bërë veprime që kanë nëzitur tensione her pasere, pa mesaje kam pështype ka njështë krejtësisht i tjilë dhe shumë i qartë që nuk do të ketë më lëvizit e tjila. Po përveç për e lebrimit, ka pasur shqetësim se më intereson? Nga ana e CIA-s. Shok, nuk besoj se ka pasur... Kemi qenë në prag të një konflikti? Jo, nuk është çështje se kemi qenë në prag të një konflikti, por duhen shmangur, le të themi, tensionet vogla. Për shkakun kemi rastin e Kosovës. Në Kosovë Shtetet e Bashkuara po mundohet të japin Kosovës një marrëveshje përfundimtare me Serbinë. Ky është qëllimi strategjik. Dhe Kosova, në qeveria tanishme, nuk mund të bëj, le të themi, konflikte të vogla për urën mbi Ibër, për targat, për gjëra të tjera, por duke rrezikuar këtë, le të themi, qëllim të madh që ka Shtetet e Bashkuara në Kosovë. Pra kjo ka qenë qëllimi i qoftë njëta gjithë me Bosnjën. Në Bosnjë problemi shumë i madh. Një person që thotë do ndaj më dy shtetin dhe do shkatroj si shtet, është shumë i madh se hapja urës me Ibër ose të tjerë. Kemi parë edhe një gjë, shumë qeveria e Kosovës u distancua, le të themi, deri diku nga hapja urës me Ibër pas vizitës së kreut të CIA-s. Pra mesazhi ka qenë jo se kemi qenë afër konfliktit,
por mos shkaktoni le themi konflikte të vogla, tensione të vogla, qoftë në Bosnjë, qoftë Serbia që bën me Banjskën, qoftë Kosova nga ana saj që bën me veprimet e caktuara që ka bër qeveria e Kosovës, sepse ideja është e tillë që sot jemi në situatë në gjithë botën me probleme shumë të mëdha, me të cilat po merret Shtetet Bashkuara mbi të gjitha, lufta në Ukrainë që mund dalë tërësisht nga kontrolli, lufta në lindje mesme që ajo mund dalë nga kontrolli dhe nuk ka nevojë për konflikte të vogla të themi në Ballkan në këtë rast. Në krahasim me dy konfliktet e mëdha janë çkërima. Pra Shtetet Bashkuara dhe plus i kanë le të themi shumë më të lehtë për ta menaxhuar këtë situatë të amerikanët në Ballkan se sa kanë me Rusinë apo mund të kenë me lindjen e mesme. Dhe kam përshtymin që mesazhet tash kanë qenë shumë të qarta. Shefi CIA-s nuk vjen për të dëgjuar në Ballkan, vjen për të folur dhe për të dhënë udhëzime mesazhe. Dhe udhëzimet i kanë shumë të qarta. Por që se jemi te deklaratat edhe te mesazhet, ju në fakt e that Blinken edhe shefi CIA-s janë dy njerëzit më të rëndësishëm për sa i përket politikës jashtme. Deklaratat kanë pasur, kemi pasur edhe më parë për sa i përket konflikteve në Ballkan, po kur shkon dhe takon personalisht Dodik, presidentin e Kosovës, vizitë zyrtare në Serbi, kreu i CIA-s, ka edhe një kërcënim, ka një paralajmërim nëse bëni këtë do t'ju ndodh kjo apo nuk kemi. Kam shtuar që mund të dhënë paralajmërim për Bosnjën mbi të gjitha sepse thashë aty është problemi më i madh sesa në Kosovë, sepse Dodi ka një 2 vjet paktën që është duke folur javë për javë dhe muaj për muaj për shkëputje dhe paralajmërimi mund të jetë shumë i qartë, sidomos që do të jap parasysh një pjesë krerëve të Bosnjës janë non grata nga Shtetet Bashkuara, gjithashtu njëta gjë vlen edhe për disa të elitës politike serbe si Aleksandar Vulin për shembull. Por gjithmonë ka paralajmërime dhe kërcënime në raste të tilla, Shtetet Bashkuara ka mundësinë ta kërcënojë Ballkanin le të them, sepse ka mundësinë ta kontrollojë fare më lehtë se sa në krahasim me Ukrainën, me Rusinë ose me lindjen e mesme. Por kam shtypjen duke marrë parasysh çfarë veprime që janë bërë pas vizitës së tij, vizita, mesazhet janë kuptuar, si thua. Njëta gjë me Dodik, i cili u shfaq më i qet, më paqësor, më le të them bashkëpunuas pas vizitës, se njëta gjë me qeverinë në Kosovë, e cila duket se ka hequr dorë le të themi nga disa veprime caktuara që mund të ishte siç të hapja urës mbi Ibër. Por mbi gjitha mbi Kosovën që na intereson më shumë, them shpresoj që të kenë kuptuar mesazhet. Mbamend Ledion kur ka qenë vizita e fundit e një shefi të CIA-s në Ballkan? Nuk më kujtohet, nuk besoj të paktën në të shkuarën e afër le të themi nuk mbaj mend këtë pasu në një vizitë CIA-s në fundi. Por thashë nga profili i personit ka më shumë rëndësi, sepse mund të vinë shefi CIA-s si nuk ka ndonjë profil, le të themi është një burokrat normal në Shtetet Bashkuara, por profili i shefit CIA-s ka shumë, sepse është një figurë shumë e madhe diplomacisë amerikane. Edhe me impakt. Dhe më shumë impakt. Dhe thashë në momentin që një person që është duke negociuar për momentin marrëveshjen e pengjeve mes Izraelit dhe Hamasit dhe një kohë vjen në Ballkan, sigurisht që do thotë që ka ardhur për një arsye shumë të rëndësishme. Nuk ka në Koneli nuk që çfarë bënte dhe erdhi takonte Vjosën dhe Dodikun në këtë rast. Kështu që prandaj them që profili është shumë i lartë. Është një person që ka shumë përvojë diplomatike, ka 35 vite diplomat amerikan. Pra nuk është thjesht një burokrat i zakonshëm i diplomacisë amerikane. Madje para se të vijë Antony Blinken ishte një emër më të lakuar për të qenë sekretari i shtetit. Dhe ka pasur një rol shumë të madh në diplomacinë amerikane në këto vite. Prandaj profili tregon që vizita ka qenë shumë e rëndësishme. Nuk ka qenë një vizitë krejtësisht rutinë dhe duket si mesazhet kanë qenë të rëndësishme dhe janë kuptuar paktën në Bosnjë. Dhe sa kam parë dhe në Serbi janë kuptuar, shpresoj të janë kuptuar edhe në qeverinë e Kosovës. Ne shpresojmë. Ledion, faleminderit shumë. Ka si gjithmonë bashkëvizitimi. Mirë, do shkëputemi vetëm për pak minuta publicitet. Rikthehemi.